përfshi edhe drejtësinë penale, apo për të fituar kredo politike qeveria ku unë bëj pjesë. Ky proces synon të pastroj sa më shumë të jetë e mundur policin nga njerëzit e korruptuar dhe të inkriminuar në radhë parë, si dhe të largoj të paaftët nga kjo organizatë. Jam shumë i gëzuar që ky projekt ka marrë një mbështetje të gjerë më së pari në vetë radhët e punojësve të policisë së shtetit. Nga ana tjetër, është rasti të theksoj dhe ju të mbani fort, shumë fort në vëmendje, faktin që procesi i vettingut njëkohësisht dhe para së gjithash synon të promovoj dhe të nxjerrë në dritë të gjitha ata djem dhe vajza, burra dhe gra të ndershëm, profesionist dhe me integritet, të cilët shërbejnë dhe drejtojnë sot në strukturat e policisë së shtetit. Ne do të mbështesim, promovojmë dhe punojmë fort me këtë grup profesionistësh dhe njerëzish me integritet për të rikonfirmuar besimin e qytetarëve tek policia e shtetit, besimi i cili është lëkundur me ngjarjet e muajve të fundit. Dëshiroj të theksoj sot para jush edhe një gjë shumë të rëndësishme për mua. Nuk kam asnjë ambicie personale për karrierë politike përmes ushtrimit të funksionit aktual. Jam plotësisht i realizuar nga kjo pikpamje. Ndaj e vetmja ambicie ime në ushtrimin e kësaj detyre është një Shqipëri më e sigurt për të gjithë. Një Shqipëri ku nuk kultivohet kanabis. Një Shqipëri pa krim të organizuar. Një Shqipëri ku krimi ndihet gjithmonë i kërcënuar dhe ku së bashku shpëtojmë e sigurojmë më shumë jetë njerëzish dhe kryesorja, parandalojmë përfshirjen e të rinjve në rrugën e krimit. Një Shqipëri më të drejtë dhe më të sigurt. Do të mbështes dhe inkurajoj çdo që ka integritetin moral, kapacitetin profesional dhe dëshirën e sinqertë për punuar ndershmërisht në policinë e shtetit. Masat disiplinore në përputhje me ligjin, të marra nga drejtuesit e policisë shtetit gjatë asaj periudhe të qeniesime në drejtimin e Ministrisë së Brendshme kanë qenë në disa raste shumë radikale. Por gjithsesi, jam i bindur se ato kanë qenë të domosdoshme dhe në raport plotësisht të drejtë me dëmin e shkaktuar, si dhe janë në përputhje me qëllimin imediat për forcimin e rendit dhe të sigurisë, si dhe kthimin e besimit të qytetarëve tek policia. Sfida e dekanabizimit të vendit jemi duke fituar përfundimisht. Në një bashkëpunim të ngushtë me partnerët tanë ndërkombëtar dhe kryesisht me strukturat policore të Italisë mike, jemi duke arritur një sër rezultatesh të mira edhe në luftën kundër narkotikëve. Rezultatet pozitive në këtë fushë dhe përgjithsisht në treguesit kryesor të kriminalitetit gjatë këtij viti janë ndër të tjera edhe merit e punës në ekip dhe një menaxhimi më të mirë të strukturave të policisë së shtetit në përgjithësi dhe në mënyrë veçantë nga drejtuesit e rinj të policisë së Qarqeve. Siç e kam bërë të njohur edhe më parë me kërkesën e qeverisë shqiptare, në fillim të nëndorit do të vendosen këtu në ministri për të punuar së bashku me ne, ekspert të FBI-t, si dhe të Ministrisë Federale të Gjermanisë dhe në vijim edhe nga disa vende të tjera partnere, të cilët duke punuar së bashku me ne do të na ndihmojnë për evidentimin dhe kapjen e drejtuesve dhe anëtarëve të organizatave kriminale, kryesisht atyre që janë të përfshirë në trafikun e drogës, armëve dhe në përgjithësi në krimin e organizuar, por edhe për goditjen e korrupsionit dhe pastrimit të parave. Së bashku prej 2 muajsh kemi punuar për të përgatitur një strategji dhe plan veprimi ambicios që synon realizimin e një operacioni të gjerë ndërinstitucional me përfshirjen e të gjitha agjensive ligjzbatuese në vend, të cilin shumë shpejt në ditët në vijim do ta prezantojmë edhe publikisht së bashku me partnerët. Jo për konformitet tradite, por sinqerisht duhet falenderoj partnerët tanë ndërkombëtar për ndihmën dhe mbështetjen e madhe që janë duke na dhënë edhe në këtë fushë. I nderuar zoti kryeministër, ekipi drejtues politik i Ministrisë së Brendshme, i plotësuar së fundmi edhe me 4 zëvendësministra të rinj, formimi dhe energjia e cilëve, besoj fort se do të jenë një vlerë e shtuar, së bashku me ekipin drejtues të policisë së shtetit dhe stafit të ministrisë,
kanë përgatitur dokumentin politik të prioriteteve strategjike të Ministrisë së Brendshme për mandatin e ri qeverisës, të cilin e bëjmë publik sot në këtë takim. Ky dokument, në përputhje të plot me programin e qeverisë që ju drejtoni, prezanton 10 prioritetet kyçe të punëson, objektivat dhe masat kryesore në zbatim të tyre, dhe shoqërohet nga një plan veprimi i detajuar, me kohën, mjetet, mënyra për përmbushjen e tyre, çka do të thotë njëherësh edhe më shumë transparencë dhe monitorim në punën tonë nga ligjvënësi dhe nga media e publiku. Ai është produkt i një analize të kujdesshme, të arritjeve të deritanishme, të problemeve dhe të sfidave që kemi përpara. Ky dokument ndjek standardet më të mira ndërkombëtare dhe është rezultat i një bashkëpunimi të frytshëm me agjencitë ligjzbatuese në vend, profesionistët së drejtës penale, shoqërinë civile dhe publikun. Dokumenti i prioriteteve është konsultuar gjerësisht dhe ka marrë mbështetjen aktive të misioneve të asistencës ndërkombëtare pranësh si PAMECAS të Bashkimit Evropian, i CITAP-it të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si dhe oficerëve të kontaktit të disa prej vendeve anëtare të BE-s në Tiranë. Gjej rastin të falenderoj të gjithë dhe secilin prej tyre për kontributet me vlerë që kanë dhënë, duke bërë të mundur që ky dokument të paraqitet në përmbajtjen dhe formën që ka sot. Përmbushja me suksese prioriteteve të paraqitura është me rëndësi të jashtëzakonshme në rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Si ministri i Brendshëm, inkurajoj dhe mbështes fuqimisht të gjithë punonjësit e policisë shtetit në punën e tyre fisnike në shërbim të qytetarëve dhe në zbatim të ligjit dhe vetëm ligjit, si rruga e vetme për ballimin me sukses të sfidave të ardhshme. Rruga që kemi përpara është e gjatë dhe jo e lehtë. Është një rrugë që kërkon shumë angazhim, punë dhe sakrifica. Jam i bindur se nëse të gjithë së bashku do të punojmë ndershmërisht dhe me përkushtim, me siguri që do të kemi rezultate shumë të mira. Puna që ne bëjmë për të siguruar rend dhe qetësi është drejtpërsdrejti në interes të familjeve tona. Ndaj ju ftoj që t'i përgjigjeni me profesionalizëm dhe me përgjegjësi qytetare sfidave që na presin. Ju uroj të gjithëve shëndet dhe suksese. Faleminderit. Fjala për Zotin.